Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Vazhdojmë si zakonisht ditë mërkure me tema nga libri i Fiqhut al-Wajiz. Jena halan kapitullin e namazit. Sot është mini tema apo nën tema e namazit me xhamat. Dhe autori ka përmend se namazi me xhamat është obligim për çdo musliman. Dhe ka përdor si argument për këtë hadithin ku profeti sallallahu alaihi wasallam një herë tregohet se ka thënë e kam pas në mend ose më ka shku mendja që me qit dikën dhe me drejtu namazin dhe me ja djeg shtëpit atyne që nuk prezentojnë në namazin me xhamat. Pra, kanë thënë ulemat, ky hadith kaq kërcënues për ata që nuk e falin namazin me xhamat, nuk ka shpjegim tjetër vetëm se namazi me xhamat është obligim për çdo musliman. Dhe ky mendim është mendimi i Abdullah ibn Mesudit radhiyallahu an dhe mendimi i Ebu Musa al-Ash'ariut dhe medhhebi i Imam Ahmedit, gjithashtu e ka zgjatur këtë mendim edhe Ibn Hazmi. Ndërkohë që mendimi i dytë është se namazi me xhamat nuk është obligim për çdo musliman në mënyrë të veçantë. Dhe për këtë mendimi i dytë kanë thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmend dhe ka thënë se namazi atij që falet me xhamat është më i vlefshëm, pra më i shpërblyem se sa namazi atij që falet vetëm 25 shkallë apo 27 shkallë, dy transmetime që përmenden për vlerën e namazit, dhe me këtë kuptohet se ai që falet vetëm namazin e ka të saktë, ndërsa ai që falet me xhamat ka shpërblim 25 herë më shumë apo 27 herë më shumë. Gjithashtu kanë përmend edhe një argument tjetër që është argumenti më i qartë për fjalën e dytë, pra për fjalën e shumicës të ulemave. Xhumhuri i ulemave, medhhebi Shafi'i, Maliki edhe Hanefi thonë se nuk është obligim për çdo musliman në veçanti dhe kanë përmend si argument gjithashtu fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ai i cili rrin dhe e pret namazin me xhamat është më i shpërblyem se sa ai i cili e fal namazin vetëm edhe shkon. Pra shkon nuk pret me u fal namazin me xhamat. Edhe këtu kanë thënë atëherë edhe ai që falet vetëm namazi i tij është i saktë, mirë po nuk e ka shpërblimin e atij që pret derisa të falet namazi me xhamat. Imam Shafiu rahimullah e ka pas një mendim me cilin i ka mbledh këto dy mendime apo këto hadithe, sepse hadithet që flasin për vlerën e namazit me xhamat janë të shumta. Në një transmetim biles thuhet se ai që nuk falet me xhamat pa arsye nuk ka namaz. Edhe pse ky transmetim nuk është i saktë, pra nuk është prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por është prej fjalëve të sahabeve. Dhe Imam Shafiu rahimullah ka thënë që obligimi i namazit me xhamat është obligim farz kifaje. Domethënë është obligim shoqëror, të cilin e kanë muslimanët, kudo që të jenë në atë vend, duhet patjetër me ke një grup muslimanësh që falen bashkë, të cilët e çojnë në vend namazin me xhamat. Mirë është që me marr pjesë, mirë po nëse e kryjnë këtë namaz me xhamat një pjesë e muslimanëve, atëherë bjen obligueshmëria, nuk e kanë obligim të gjithë me prezantu, dhe ky është mendimi më i saktë. Namazi me xhamat është vepër e cila është e dashtun te Allahu subhanahu wa taala, dhe që Allahu azza wa jalla ka përmend profetit sallallahu alaihi wasallam edhe në lidhje me namazin e frigës. Wa idha kunta fihi fa aqamta lahumus salata, kur ka shpërdor në Kur'an, kur është përmend namazi i frigës, të cilën e kanë fal sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur kanë qenë përballë idhujtarëve, Allahu subhanahu wa taala i ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kur ti jesh me ta, atëherë drejtoj atij aty në namazin. Dhe kanë thënë ulemat se kjo vepër të cilën Allahu subhanahu wa taala ka përmend edhe në kohën e frigës, pra e don këtë vepër që muslimanët me u fal bashkë, çka mbetet me thënë në kohën kur është kohë normale, pra nuk ka frikë muslimani dhe është mira që me marr pjesë në namazin me xhamat. Sa herë shkon muslimani, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa herë shkon muslimani me u fal me xhamat në mëngjes dhe në mbrëmje, Allahu ja përgatit vendbanimin e tij në xhenet. Transmetime të tjera thuhet se sa herë vjen muslimani në xhami, Allahu subhanahu wa taala i buzëqeshet robit kur vjen në xhami,
edhe hadithet e tjera të cilat flasin për vlerën e namazit me xhamat. Namazi me xhamat është i lejuar me prezantu në të edhe gratë. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La tamna'u ima Allahi masajid Allah", mos i ndaloni dhe mos i pengoni adhurueset e Allahut, robëreshat e Allahut që me marr pjesë në xhami, me ardh në xhami, përveç në rastin kur ato parfumosen. Nëse parfumoset ose bëhet shkak për sprov apo për të heqje vëmendjen e dikujt, atëherë nuk lejohet të marr pjesë në namazin me xhamat. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Cila do gruë që është parfumos natën, mos të prezantojë në namazin me xhamat." Normalisht në atë kohë janë falë në një vend si gratë dhe burrat janë falë përpara në pjesën e parë me xhamisë, dhe gratë janë falë në pjesën e mbrapsme të xhamisë. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pasi ka dhënë selam, nuk ka lëviz nga vendi, thotë Museleme, që të jepte kohë grave me dalë prej xhamiet para se me dalë burrat. Do me thonë ka kënë njohën çështja që mos më përzi gratë me burrat. E nëse ndodh në një shkak për fitne, atëherë është më mirë që mos më falë nuk lejohet më falë nëse është parfumos apo zbukuru me xhamat me burrat në xhami. Një grup ardh tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: "O i dërguari i Allahut, unë kam qejf më falë me ty. Inni uhibbu an usalli ma'ak." Kam qejf që më fal namazin me ty. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot: "Unë e di që ti ke qejf më fal namazin me mu në xhami, mirë po dije se namazi jot në shtëpinë tënde është më mirë për ty." Pra sikur për burrat, namazi më i mirë i burrave është namazi në shtëpi përveç namazit farz. Për gratë, namazi më i mirë apo më i shpërblym është kur ato falen në shtëpitë e tyre. Ka përmend pastaj autori edukatën e ardhjes në xhami dhe ka thënë se kur vjen koha e namazit dhe muslimani e din se dikun falen me xhamat, nuk është patjetër me kanë xhami, dhe kjo ja vlen më përmend, sidomos në vendet si këto, nëse ka dikun në një vend ku falen musliman bashkë, qoftë ajo sallë falje apo dikush që ka familje të mëdha dhe falen bashkë në shtëpi, të gjitha këto llogariten namaze me xhamat. Edhe nëse falet baba në shtëpi me djemtë e vet apo me gruan e vet, me fëmijët e vet, krejt kjo është namaz me xhamat. Dhe inshallah shpresohet që ta kenë shpërblimin. Normalisht më e mirë është që me prezantu në xhami nëse është mundësia. Po nëse nuk është mundësia, atëherë le të falen me xhamat aty ku janë. E ka përmendur autori pastaj për edukatës marrjen spes namazin me xhamat, që më përgatit herët me marr pjesë namazin me xhamat, me marr abdesin sa më mirë, sa më shumë të jenë hapat drejt xhamisë, aq më shumë i shtohen muslimanit sevapet dhe i fshihen gjunahet, sepse në hadith është përmend që çdo hap që e bën e ka një sevap dhe çdo hap që e bën i fshihet atij një gjunah. Mira që me përmend lutjet që ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka ardhur në xhami, lutjet që ka përmend kur ka hyrë në xhami, pastaj kur hyn në xhami, muslimani i fal 2 rekat, që është rregulli me i fal në xhami përpara se me ul, pastaj e shfrytëzon kohën me dhikr ose me dua ose me namaz tjetër vullnetar, kur thirret ikameti, rreshtohet në rresht me musliman të tjerë dhe nuk fal më namaz vullnetar, por fillon namazin me xhamat, vjen në xhami me qetësi, pa u ngut, nuk ka nevojë më ngut edhe nëse e ka dëgjuar ikametin, sepse në hadith profeti sallallahu alajhi wasallam thotë: "Idha uqimatis salat", kur të thirret ikameti dhe e dëgjoni ikametin që është thirr, fala tas'u, mos u ngutni, por aleikum bis sakina, hajdeni kadal me qetësi, siç i ka hije ardhjes në namaz, e atë që e kemi rrit prej namazit, falu me xhamat, pjesën tjetër që të ka ik, plotësoje në fund. Para se ke ardh, janë të falë xhamati 2 rekat i kanë falë, ti ke rrit vetëm 2 rekat prej acis, i falet aty 2 rekat, pastaj çohesh dhe plotëson namazin tënd. Kjo është më e mirë dhe jo më ngut, sepse një herë kur kanë ardhur dikush prej sahabëve duke u ngut, profeti sallallahu alajhi wasallam pas namazit i ka thonë: "Çfarë ndodhi?" Sepse është bën zhurmë në xhami dhe i kanë treguar dhe i ka thonë që mos u ngutni, sepse në disa hadithe bile transmetohet edhe nëse personi ka ardhur mas janë fal, e ka shpërblimin sikur të jetë fal me xhamat. Nëse e ka pas qëllimin më fal me xhamat, e ka pas njetin mirë, po e ka pengu diçka.
Nëse dikush vjen me vonesë dhe ka gjetë xhamatin që janë falë, preferohet që dikush prej xhamatit me u falë me të, sepse profeti sallallahu alaihi wasallam i ka thënë sahabeve, men yatasaddaq ala hadha, kush po jep sadaka vllaut vet, dhe është çu dikush dhe është falë me të, edhe kjo na lidh me temën tjetër, me sa veta formohet xhamati. Ulemat janë pothuajse të gjithë një mendimi se xhamati formohet me 2 veta. Pra ai që e prin namazin dhe dikush që falet me të. Nëse janë 2 veta, atëherë llogaritet se janë falë xhamat dhe shpresohet që e kanë shpërblimin e namazit me xhamat. Normalisht namazi me xhamat ka edhe arsye për të cilat muslimani është justifikuar që mos me marr pjesë në ta. Këto arsye mundën me kanë arsye të përgjithshme dhe arsye të përveçme, të veçanta. Arsyet e përgjithshme kanë përmend shehun, paltën dhe të ftoftin. Këto 3 arsye të përgjithshme për nëse vjen shinj shumë, nëse bëhen rrugë me balt, apo nëse është ftoft, ulemat janë dakord që është justifikuar personi dhe nuk merr pjesë namazit me xhamat, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë muezinit që një herë më i thonë njerëzve faluni aty ku jeni, një herë më i thonë njerëzve nëse s'vjen me u fal me xhamat, kur kanë ftoft, nuk prish punë. Pra të gjitha këto fjalë që i kanë folë muezinat në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam, ne japim me kuptues se është justifikuar muslimani nëse bën shinj shumë, nëse ka balt rrugëve dhe nëse është ftoft i madh. Kurse arsyet e veçanta janë smundja, kur dikush është i smur, është justifikuar për namazit me xhamat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka një smur i ka thënë Abu Bekrit radhiyallahu an, apo i ka thënë fjalë, muru e Abu Bekr, çoni fjalë Abu Bekrit që ta falin namazin me njerëzit, pra t'i prin njerëzve në namaz. Gjithashtu arsye tjetër është kur personi ka frikë për pasurinë e vet, ka frikë për familjen e vet, ka frikë se mund të mos i ndodhë diçka e keqe, edhe kjo e lejon mos pjesëmarrjen në namazin me xhamat. Arsye tjetër është kur personi ka nevojë me kry nevojat personale, ka nevojë me shku në WC. Nëse është kështu, atëherë lejohet që mos me marr pjesë në xhamat dhe profeti sallallahu alaihi wasallam në hadith thotë, nëse dikush e ka nevojën ose të ushqimit, pasi është përgatitur ushqimi për të, ose don me kry nevojat personale, mos të filloj me namaz, por ose të hajnë ushqim ose të kryjnë nevojat personale, pastaj ta filloj namazin e tij, sepse qëllimi është që me keni përqendruar namaz. Kush e ka ushqimin përpara dhe është i uritur, ka nevojë me hangër, normalisht që ka me pas mendën te ushqimi gjatë namazit, ose ka me keni shqetësuar për shkak se ka nevojë me kryjnë nevojat personale dhe nuk përqendrohet në namaz. Një prej meseleve që kanë përmend ulemat dhe që ndoshta është mesele, i thonë mesele tarife, mesele e veçantë, kanë thënë a lejohet me mungu namazin me xhamat ai që është martuar. Ai që martohet është dhëndar. Të na shqiptarët thonë dhëndën në 6 muaj justifikuar, 6 muaj nëse shef, është justifikuar. Ulemat e kanë përmend këtë, mirë po nuk ka bazë kjo prej një fjalë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe mendimi më i saktë është edhe pse disa shkolla juridike, disa mëdhëbe kanë përmend si arsyetim, mirë po e saktë është që nuk është arsyetim, dhe muslimani mundohet që me marr pjesë në namazin me xhamat sa të ketë mundësi. Mendimi që i përmend Imam Shafiut rahimahullah që nuk është obligim për muslimanin në veçanti, por obligim për xhamatin përgjithësi, por nëse mbledhen një xhamat dhe falen, e kanë kryer obligimin dhe për tjerët. Kjo nuk do të thonë që dikush më u bë demel dhe mos marr namazin me xhamat, kudo qoftë, ose mos më u fal me xhamat, kudo qoftë, në shtëpi, atë puna apo në xhami, sepse ulemat kanë thënë ai i cili nuk e kupton vlerën e namazit me xhamat dhe e lën mazdoret, i ka ikë sevapi i madh. Abdullah ibn Mesudi thotë, kush don me taku Allahun musliman, le t'i ruajnë këto namaze kur t'i vinë koha, apo kur ta ndëgjojnë thirrjen për atë namaz. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atij që ka qenë i verbër dhe ka ardhi ka thonë që nuk kam kush me mbru në xhami, i ka thonë fund, a e dëgjon thirrjen për namaz? I ka thonë po, atëherë përgjigju. Pra kjo tregon se kur ta ndëgjosh thirrjen, pra je afër vendit ku falen muslimanët me xhamat, mos neglizho, por merr pjesë, sepse yedullahi ma al-jamaa, dora Allahut subhanahu wa taala është mbi xhamatin. Lutim Allahun subhanahu wa taala të na udhëzojë të na falin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.